Med plus, çdo entem me fillim nga ora 20. Ju sjellim informata, tema aktuale, këshilla e çdo gjë tjetër nga fusha e shëndetësisë. Med plus me doktor Hector Binishi për temë mjekësisë. Të nderuar televizionistë miq të emisionit Med plus, mirëmbrëma dhe mirëserdhët në emision. Ne sonte do të flasim për gastroenteritet. Rreth 3 deri në 5 miliardë epizoda ndodhin në mbar botën çdo vit me gastroenterite. Më së shpeshti tek fëmijët nën 5 vjeç, që jetojnë në vende ku fëmijët janë më të cënushëm dhe ku kanë qasje më të kufizuar ndaj shërbimeve shëndetësore. Po ashtu në mbar botën rreth 500.000 fëmijë nën moshën 5 vjeçore vdesin çdo vit nga diare apo brakëqitja, që është shkaktuar nga kjo sëmundje. Po, çfarë është kjo sëmundje, çfarë origjine ka dhe a mund të parandalohet dhe të çlirohet? Për këtë ne sonte do të flasim më gjatë me mysafirën tonë, e cila është si përfaqësuese e atyre mjekëve të cilët kontribuojnë shumë për shëndetin e fëmijëve tonë dhe e kanë zvogëluar këto dhe të tjerë të cilët punojnë këtë specializim bashkë me të tjerët patjetër. Numrin në mënyrë të konsiderueshme numrin e të vdekurve dhe të smurëve në vendin tonë. Unë e falenderoj mysafirën tonë për kohën dhe motivin më arsonte në emision. Falenderoj doktoresha Shqipe Nushi Gojani. Doktoresha është pediatër, po unë e kisha pas dëshirë doktoresh që ju prezentoj shkurt. Faleminderit për ftesën. Unë jam doktoresha Shqipe Nushi Gojane, ushtrues detyre e shefit të raportit pediatris në Gjakov, në spitalin e Sargresa në Gjakov. Doktoresha, e përmenda që ju çdo ditë ballafaqohej me shëndetin dhe jetën e më të dashurëve tonë dhe unë besoj që për këtë duhet me pas gjithë një si shoqëri respekt dhe vlerësime maksimale edhe me të qenë edhe vetë mjek e disë sakrificën e juaj edhe kvalitetin e shërbimet të cilët ju edhe kolegët e juaj komplet me gjithë stofin edhe të mesëm i ofroni aty. E përmenda gastroenteritin si ndër shkaktorët më të shpeshta të komplikimeve të rënda të fëmijët, kisha pas dëshirë që po publikun të flasim me rëndë dhe të flasim më spori për se çka është gastroenteriti. Kërkoj video një të cilën e keni sjellë nga regjia të nga prezenton. Gastroenteriti është inflamacion i organeve të tretjes, luktit, zorve, si do më zorve të holla, organe këto që janë përgjese për tretjen, për punimin dhe absorbimin e ushqimit. Gastroenteriti në të kaluarën ka qenë një ndërshkaqet kryesore të vdekshmërisë së fëmijëve në botë. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, në një raport kanë qenë të dhëna që në vitin 1982 kanë qenë mbi 4 milion vdekje të fëmijëve në botë për çdo vit, edhe atë në moshën 5 vjeç. Ndërkaq tash, prapë është si një ndër faktorët kryesorë të sëmundshmërisë, por edhe të hospitalizimit edhe në vendin tonë, por pas infeksioneve të traktit respirator. Mirë po vdekshmëria, fatmirësisht tash më ka rënë, duke ju falëndëru ngritjes apo të themi edukimit shëndetësor, pastaj vetëdijesimit apo ngritja mbrojtjes së nënës edhe fëmijës, edhe shumë pasaj higjena edhe të gjitha këto të më thonë tashmë vdekshmëria është shumë e vogël rreth 1%. Doktoresh, gastroenteritet janë të ndryshme dhe ndohen në mënyrë të ndryshme, na spore do të flasim për ndohen aspektin e origjinës. Po. Ko zgjatjen, si dallohen, cilat janë ato gastroenteritet? Po. Gastroenteritet, varësisht nga agjensi që i shkakton, munden me qenë jo infektive edhe infektive, fillimisht. Jo infektive janë nga shkaktorë të fillu prej ushqimit, për shamullim bingë arkes me ushqimi cili vështirë tretet, ose të rastet e këfëmijet kur kalojmë nga ushqimi natural në ushqim artificial.
ndodh pastaj tek disa raste me alergjia në ushqim. Një faktor tjetër janë edhe antibiotikët, përdorimi i antibiotikëve. Pastaj edhe shfaqja e diarrezës edhe tek udhëtorët. Ndërkaq të tjerët agjent jo infektiv janë edhe disa sëmundje metabolike, disa sëmundje kirurgjike edhe shumë të tjera, të më thonë si simptomatologi e gastroenteritit jo infektiv. Ndërkaq gastroenteriti infektiv shkaktohet nga viruset, nga bakteriet, nga fungjet edhe parazitet. Më të shpeshtat janë këto nga bakteriet, ndërkaq kohëve të fundit primatin e kanë etiologjia virale, do më thonë. Nëse flasim për gastroenteritet virale, atëherë për fëmijët më të shpesht është gastroenteriti i shkaktuar nga rotavirusi, adenovirusit, pastaj dhe viruset tjerë, si që është viruset e familjes koronavirusëve, parvoviruset dhe shumë të tjerë. Nëse flasim për gastroenteritet bakteriale, atëherë si shkaktarët më të shpesht janë Escherichia coli, Salmonella, Shigella, Campylobacter jejuni, Clostridium difficile, edhe shumë të tjerë. Ndërka që gastroenteritet të shkaktuar nga parazitet edhe fungjet janë pak më të rralla. Doktoreshe, përmendet që më të shpeshtet edhe janë ata viral, po edhe bakterial, nga të rëgoni pak më shumë se si përhopen dhe si dalojnë, nëse dalojnë në zvetë. Po, sigurisht, simptomatologia parafërsisht është e njëjtë, mirë po, ka dhe shumë karakteristika në basë cilave dhe mund të dalohet. Për shambull të gastroenteriti shkaktuar nga viruset, kemi shfaqen në fund të mikroepidemive në sezonen e dimrit. Përhapen shumë shpejt, janë shumë kontagios, do më thonë janë gjitse, edhe kalojnë nga njëri unë në njëri. Ndërka që gastroenteritet bakteriale, këto më shumë kemi në sezonën e verës, barten për mes kontaminimit të ushqimit, të më thonë ushqimi kontaminuar, ose uji kontaminuar, shfaqen më së shumë të më thonë verës, në sezonën kur temperaturat janë të larta, edhe këto janë kontagioze, po më pak, edhe kanë simptomatologjin pak më të rënd, pasi që edhe mund të ndërlikohen do më thonë me disa komplikime tjera. Doktoresh, janë disa faktorët cilët kontribuojnë në paraqitjen e gastroenteriteve, në të regojnë cilët janë ata më së shpeshti cilët kontribuojnë në paraqitjen e këtyre problemeve. Sigurisht, si faktor risku, do më thonë janë të fillimisht është mosha. Mosha për arsye se, për shembull, mosha më rrezikuar janë fëmijët 0 deri 1 vjeç ose siç i themi na latantët, për arsye se të ata ende nuk është zhvilluar sistemi imunitar, do të thonë i cili është përgjegjës për të luftuar infeksionin. Një tjetër faktor është edhe fëmijët të cilët do të thonë kanë sëmundjet kronike ose vuhen nga imunodeficienca. Pastaj shumë e rëndësishme është edhe higjena. Fëmijët janë shumë të predispozuar të sëmurën kur higjena është e mangët, pasi që si që thamë bartët për mes duarve të palara në rrugë fekale orale, pastaj nga ushqimi cili sigurisht duhet me qeni i gatuar mirë ose i përgatitur mirë edhe të pastrohet gjithmonë para se të përgatitet. Janë gjërat të cilat mund të bëjmë shumë letë dhe mvorët për i nesh. Po shenë edhe simptomat e gastroenteritit? Po, simptomat e gastroenteritit janë diareja, vjellja, nauzea, mund të shëqërohen edhe me temperatur të lartë, me dhimbje të barkut, pastaj mundet me qenë edhe diareja dhe me gjak, sidomos në rastet me etiologji bakteriale si që cekë më parë, por që manifestimi kryesor është dehidrimi. Do më thoni, këto janë tri komponentet, do më thoni diareja, vjellja dhe temperatura lartë, me të cilat faktikisht humbet uji nga organizmi, edhe kështu mund të vijë deri te dehidrimi nëse humbja e lëngjeve është më madhe se ajo që e marrim faktikisht.
Pastaj dehidrimi në vete pason ose mundet me qenë i lehtë, i mesëm edhe i rëndë, do më thonë kjo është pak a shumë dhe agravimi i smundjes. Për shambull tek dehidrimi i lehtë, fëmija është ka buzë të thata, ka etje, do më thonë kjo me njëherë në pasqyrën klinike të cilën mund të avrejmë. Ndërkaq, nëse vazhdojnë fëmija të dehidrohet, atëherë mundet të kalojnë një dehidrim mesatar, ku përveç tërë simptomave që i ceka, kemi një fontanil në nivelin e kalvarjes, në nivelin e eshtrave të kokës, kemi sytë e halonuar, dhe më thonë janë sytë më të groposur, pastaj kemi lëkurën e thotë, turgorin edhe elasticitetin e lëkurës, i cili është i reduktuar. Tjetër simptom mundet edhe fëmija sigurisht që është më i plagësht, edhe urinimi është fillon të paksohet, të rrallohet. Ndërkaq forma më e rëndë është dehidrimi i rëndë, domethënë, kur fëmija vetëm është edhe shumë i lodhur, mund të ketë edhe çrregullim të vetdijes, e që shkon kjo pastaj me dim trurit ose edhe me konvulsione. Pastaj formarja është acidotike, që i themi ne formarja shpejtuar kus maullit, dërkaq simptomat e cekura më dorë janë të pranishme, po mund të shkoj deri edhe në anuri. Kjo akrat, apo si që themi pjeset periferike të trupit, gjymtyrët mbesin më të ftohta, për arsye se ekzistojnë mekanizmat kompenzator të cilat të nëtojnë që do më thonë qendrat të furnizohet me gjak në dërkaq periferia të fillon të vuan paka shumë. Pra ndaj edhe pulsi është bëj shpejtuar, edhe pas taj fillojnë ato proceset metabolike që është qojnë drejt acidozës që edhe qojnë në frimarin acidotike. Tjetër mund të qoj kjo dhe në anuri, do më thonë fëmija nuk urinon, apo si që temi dhe në shfaqen e sëmundjes hemolitike uremike, që pastaj mundet të qaj në insuficiens të veshkave. Të më tomë të kjo është format, janë format më të rënda. Doktoresh, për dehidrimi ju keni sjellë edhe një video të cilën do të shohim pak ma vonë, por e përmendën si komplikimin kryesor të gastroenteritëve, diaret apo brakqitjet. Kërkoj nga regjiat në prezentan video numër 2, të cilën doktoresha ka sjell, i përmendën një ndamje për nga pjesha klinike, ose pasqyra klinike, po diaretë apo brakqitë ndohen edhe për nga kozgjatja. Flasim pak për ndamjen për nga kozgjatja. Sigurisht, diareja është një ndër simptomat kryesore të gastroenteritet, edhe si term nga greqishtja do të thotë hudhje nga organizmi. Të më thonë, diareja të këto raste apo jashtja ndryshon, edhe si pas ngjyrës, edhe si pas konsistencës, edhe frekuencës, do më thonë kemi një rritur më të numër më të rritur të feqeve, edhe dëndësis, edhe përmbajtjes besa. Faktikisht, diareja mundet me qenë akute, mundet me qenë edhe kronike, do më thonë varsisht nga dekursi klinik, nëse zgjat deri në 2 javë, është akute, ndërka që mbi 2 javë konsidero se diare kronike. Dëmë thonë të diaret nga agentët infektiv, faktikisht kemi të bëj me dëmtimin e vileve të zorëve edhe të enterociteve, qelizave, dëmë thonë të zorëve, të cilat janë përgjese për absorbimin e ujit edhe të mineraleve. Me këtë rast, qoftë nga viruset apo nga bakterjet edhe toksinet e tyre, kemi të bëj me shkatrimin e këtyre edhe si rezultat kemi të bëjmë me çrregullim të absorbimit të ujit edhe elektrolitëve që rezulton, domethënë kështu me diare, qoftë osmotike ose sekretore. Faleminderit doktoresh. Nga aspekti klinik dhe nga aspekti prognozës, a dallojnë mbarkëqitjet varësisht nga ajo që i shkakton? Gastroenteritet tek të shkaktuar nga agentet infektiv, faktikisht janë simptomatologji, kanë simptomatologji më të lehtë, shfaqen edhe në mënyrë akute, në mënyrë të shpejt, mirë po kalojnë edhe më shpejt për disa ditë.
përkundrazi të gastroenteritit bakteriale, gastroenteriti apo simptomatologjia fillon më ngadalë edhe mundet më zgjat pakës më shumë. Gjithashtu është simptomatologji apo një kuadër klinik pak më i rëndë, pasi që mundet edhe të shoqërohet edhe me temperaturë të lartë, me dhëmbje barku, pastaj me fryrje të barkut, edhe me përmbajtje në feqeve me gjak, do më thonë përveç kësaj hudhet edhe gjak, humbë edhe gjak. Prognozë kanë të mirë, kryesisht, sidomos kanë prognozë të mirë, do më thonë edhe këto nga gastroenteritet virale, por prognoza ndoshta pak më rënd gastroenteriteve bakteriale, pasi që ato mund të komplikohen edhe kështu duhet një tretman pak me zgjatur me terapi, të fillu me antibiotikë dhe të tjera të cilat vetëm janë deficit. Po në aspekt të diagnozës, diagnostikimit të gastroenteritit, po, si mund të adim, se si mund të vërtetojmë që një person, një fëmijë në këtë rast, vuan nga gastroenteritit? Po. Sigurisht që anamneza si gjithmonë është gjysma e diagnozës së pacientit. Do më thonë, qysh në anamnezë ne marrim të dhëna nga prindërit në këtë rast, se si ka filluar smundja, si ka filluar gastroenteriti, numri vjelljeve, numri barkqitjeve apo temperatura, si ka filluar, sa është të shpesht e kështu më radhë. Tjetër faktor për diagnostikim, kemi ekzaminimin fizikal, do më thonë atë të fillu për inspekcionit, madje dhe palpacionit. Do më thonë, në dukje e shohim nëse fëmija është i vetëdijshëm, nëse është vital, si është frymëmarrja, si është turgori dhe elasticiteti i lëkurës, pastaj nëse barku është i fryrë ose jo. Do më thonë, atëherë kalojmë në ekzaminimet laboratorike. Të ekzaminimet laboratorike fillojmë prej, do më thonë, pasqyrës së gjakut, e cila vetëm na orienton lidhur me infekcionin, se si është gjendja për ka natyra infektive, kuptohet apo edhe nga anemia. Këtu gjithashtu marrim shumë informata edhe për faktorët qoftë për shumë se si funksionon veshka, melqia, sa janë të prekura nga sëmundja. Kemi ekzaminime tjera, si për shembull ekzaminimet imazhërike, nëse vetëm na duhet, radiologjia, edhe gjithashtu edhe pasqyra gjakut që ka të bëjë edhe me çrregullimin e elektrolitëve, do të thonë statusi acidobazik, që në këto raste vetëm kemi edhe, mund të kemi edhe çrregullime të balancimit. Doktore, për hir të publikut, ta qartësojmë, gjitha këto që e përmendët mund të kryen, mund të aplikohen në spitalin ku regional të Gjakovës, po, spitalin e Gjakovës ku edhe ju punoni. Po, sigurisht. Nuk kanë nevojë njerëz më shku dika tjetër. E vërtet, këto të gjitha realizohen në spital, përveç në do një analize që është më specifike, atëherë kërkohet, po, ato janë pak më të rralla. E përmendën dhe i drimin, nga të vjellat dhe diarrea dhe i drimin cili në frikëson mos shumë ti për pasojat që mund të ndodhin, është të qarë që për punëtorë shëndësorë, si dhe mos për ju si mjeke, janë letë të diktushme, po për familjarët dhe prindërit, kështë me qenë mirë që të sqarojmë se si mund t'i dalojmë nëse fëmija është i dehidruar, i lutë na për video numër 3, na prezentoni. Po, dehidrimi në i fëmijëve, sigurisht që për profesionistët është shumë e lehtë, mirë po paka shumë edhe prindërit janë në gjendje të shohin gjendjen e përkeqësuar për shembull të fëmijës. Në rastet kur një fëmijë ka temperaturë të lartë shumë të shpesht, edhe një vjellje persistente, do të thonë që vazhdon edhe përkundër masave që janë marrë, ose një diare, një barkqitje e cila, do të thonë,
ka zgjat më shumë se 3 ditë ose është edhe më shumë se 6 herë gjatë ditës. Ajo do më thonë vetëm të gjithat e ndikojnë në dehidrim. Kështu që fëmija duket se është me i lodhur, është i etshëm, pastaj normal që është i padisponuar, edhe do më thonë atëherë vetëm nevojitet gjithsesi tretman. Qoftë përveç ati do më thonë mjekësor, përveç tretmanit në shtëpi edhe tretman mjekësor. Doktoresh, i përmendët llojet e trajtimeve, mendoj që pajtoje se jo të gjitha gastroenteritet apo diarret, bashkëqitet duhen me patjetër të mjekohen në spital ose të mjeku familjar ose ku do të në mjekësi, po janë disa lloje apo disa faza të cilat mund të mjekohen ose të menaxhohen edhe në kushtet të shtëpisë. Po. Na tregoni se si mund kujdesemi për fëmijën cili ka gastroenteritet edhe të cilën e mbajmë në shtëpi. Po. Sigurisht që trajtimi fillon që në shtëpi të fillu prej pushimit. Do më thonë, fëmijës fillimisht i duhet pushimi, pasi që me këtë dhe marim energji dhe i duhet sistemit imunitar, do më thonë, për të luftuar infekcionit. Pastaj janë ushimi dieta, marja e fluideve apo lëngjeve, do më thonë marja tashmë më shpesht, edhe ushimi dietetik, bimor, dietetik që i themi ne, këtu të vlenë të ceket që ushimi nuk duhet të jetë tashmë i zakonshëm, por disa kufizohen, si për shambull ushimet të cilat përmbajnë sheqer, të cilat përmbajnë yndyra dhe shumë fibra, këto duhet të eliminohen nga dieta normal përkohësisht dhe sa të përmirsohet simptomatologjia dhe sa të përmirsohet smundja. Po ashtu edhe pijet të cilat janë të ëmbla duhet të eliminohen. Ndërkaq për ushimeve të cilat ndimojnë, janë këto prej ushqimeve të cilat e ndimojnë është lëngu i urizit, pastaj lëngjet të fillu për shembull prej supave të cilat nëna mundet të përgatit në shtëpi, supë prej përimeve, ujë, pastaj prej ushqimit banane ose të fëmijët të vegjël, llapa e bananeve që i themi ne ose mollës, patatet e zira, pastaj kos, do të thotë bukë thar, do të thotë ushqime të cilat janë tretën me lehtë. Ndërkaq për fëmijët të cilët janë ende në gjinë, kur ajo të vazhdohet gjithanja, edhe atë më e shpesht edhe në kozgjatje pak më të madhe, të i ditë beneficionet e gjithanjes, mirë po të rastet kur fëmijët nuk janë në ushqimin me gji, atëherë të vazhdoj me formulen e cila do më të qumështi nuk përmban laktoz, me qumësht pa laktoz. Do të rejsh, për fatë keq, jemi dëshmitor që për kundër gjitha këtyre veprimeve, nga njëherë nuk mjaftojnë dhe duhet kërkohet ndihma profesionale. Kur është ajo kohë? Cili është e moment po, në cilën themi se mjaft po, me kujdes në shtëpi dhe duhet? Sigurisht, kur gjendja do më thonë nuk përmirsohet, ose kur fëmija nuk mund të i merë lëngjet e cilat ose i refuzon, ose edhe pra vazhdon me vjellin rezistent, atër është diçka jo efektive dhe gjendja mundet me agravu pak më shumë, kështu që duhet gjithmonë të fillon në tretmani mjekësor, të fillu prej tretësirës orale, kriprave të tretësirës orale, të cilat si pas organizatës botërore të shëndetësisë rekomandohen për fëmijët për të mosur dehidruar. Do më thonë, këtu si pas organizatës botërore të shëndetësisë, pastaj si pas Akademisë Amerikane Pediatrike edhe Shoqatës e Gastroenterohepatologëve, edhe të nutricionistëve, është një ndër faktorët e cili ka ndihmu shumë për pikëspaj për përmirësimin e gjendjes, do më thonë për rehidrim, pastaj edhe për të zvoglu numrin e hospitalizimeve të fëmijëve, madje edhe të vdekshmërisë. Do të thotë, kjo tretje, apo kjo tretësirë e rehidrimit oral, është paka shumë, jo paka shumë, po është
faktikisht sikur këto tretjet infuzive që merë në mënyrë intravenoze, por kjo mirët në mënyrë perorale, do më thonë një mënyrë shumë e letë për të marë, edhe ipet një intervalet të shpeshta, do më thotë për të kompenzuar humbjen e lëngjeve nga organismi. E në rastet kur kjo nuk është mjaftueshme, që thamë të format më të rënda të drejtimit, atëherë duhet edhe marrja intravenoze, do më thonë e lëngjeve mënyrë intravenoze. Mirë po, rastet me gastroenterit bakterial, atëherë duhet sigurisht të kyqen edhe antibiotiket për të luftu infekcionin. Pastaj, merren elementet, si të themi, deficitore, pasi që me gastroenterit, do më thonë me vjelje dhe barkqitje, humben edhe elektrolitet, të cilet janë shumë të rëndësishëm, pra nda edhe këtu mund të plotësojmë dhënjën e bikarbonateve, edhe dhënjën e kaliumit, ose të rastet, kur kemi anemi të madhe, eritrocitet të koncentruara, pastaj komponente tjera, për shembull zinkun i cili ndihmon shumë në këto raste, sigurisht gjithmonë duke vazhduar dhe ushqimin dietal. Do të rishë përmendet në fillim se një ndër shkaktor të gastroenteritëve mundën me qenë edhe dhënja jo racionale e antibiotikve. Po. Si të dim që cili gastroenterit ka nevojë më të vërtet për dhënje të antibiotikëve e cilët mund trajtohen edhe me terapi mbështetëse. Ka edhe prindër të cilët fillojnë edhe trajtimin në shtëpi me antibiotik, qoftë për gastroenterit apo edhe për gjendje tjera, për shembull gripale, që kjo është një gabim mjaft i madh. Mirë po, edhe profesionisti mjekësor nuk mundet, domethënë nuk duhet të përshkruaj antibiotikun pa u vërtetuar nëse infeksioni është bakterial. Do të janë edhe analizat laboratorike ato përveç pasqyrës klinike ose sezonës në të cilën ne bazohemi ose pasqyrës klinike që na ndihmojnë të vërtetojmë nëse vetëm kemi nevojë gjithsesi për antibiotik atëherë dhe përshkruajmë kur është e domosdoshme. Gjithmonë edhe probiotikët këtu kanë rol shumë të rëndësishëm. Pa flasim pak për prognozën. Në fillim të emisionit e përmenda që në vendet të cilat janë në zhvillim që farim edhe ne, përpara kemi pas shumë probleme, për shumë arsye të cilat edhe ju përmenda që në shkoqe tjera përveç infeksioneve direkte, mungesa higjienës e edukimit të shëndetësor të popullatës së tjera, por të falëndru juve, mjekve tjerë dhe infermierve prevalenca apo numri e shpesia e paraqitjes së këtyre problemeve të rënda por zvogëtuar dukshëm. Na tregoni sot të ne, si vlerësoni, si mund të jetë një prognozë e një gastroenteritit? Po, gastroenteritet shumica atyre, do më thonë, kanë prognozë të mirë, edhe pse zgjasin disa ditë dhe rikuperimi i fëmijëve, gjendja e fëmisë rikuperohet shumë shpejt. Vetëm në rastet të cilat faktikisht mund të komplikohen, atëherë ato kanë prognozë pakës më të keqe, e që mortaliteti veç është shumë i vogël tashmë. Kjo është si pasoj komplikimeve me cilat mund të pasoj gastroenteriti, që mund të qojnë për shamëll në dëmtimet e veshkave, se që thamë pra një insuficiencë e veshkave, apo qërgullimet e vedijes që manifestohen pastaj me konvulsione, apo pasoj tjetër një qërgullimet apo të themi smundjet kirurgjike, por që fatë mirësisht të janë shumë të rralla. Do të rresh, po para se të ndodhë infekcioni apo infektimi me shkaktarë të ndryshëm që quen të gastroenteriti, komplikimet, klinikat, edhe trajtimi, është mëse mirë të parandalohet, si gjithë dhe smundje tjetër pësaj. Gjithmonë preventiva shumë më mirë se mjekimi, pasi që me këtë dhe reduktohet risku i marrjes së gastroenteritit faktikisht. Këtu vlen të përmendet higjiena. Është faktori kryesor, kisha më thonë, higjiena, sepse si që thash edhe me lartë, infeksioni bartet prej duarve të palara me rrugëve kalorale. Kështu që gjithmonë duhet të lahen duart me sapun, shprehi kjo që tash më veç është fitu edhe nga
pandemia të cilin vetëm e patëm, do të thotë larja e duarve me sapun, larja e shpesht, sidomos para përgatitjes së ushqimit, ose dhënjes së ushqimit të fëmijës, ose për shembull përveç gatimit të mishit ose edhe të larja e frutave, do të thonë pemëve dhe perimeve, ndërkaq gjithmonë është e mirë së ardhur edhe vetë izolimi, për shembull nëse vetë fëmijët janë të sëmurë, gjithmonë prindi pak a shumë të izoloj prej fëmijëve tjerë në mënyrë që të mos përhapet. Një tjetër mos preventive, një tjetër mos preventive kisha me cek edhe mos shkuroja në pishina, pasi që dha të infekcioni mund të përhapet shumë shpejt. Pastaj një mos tjetër jo më pak e rëndësishme, po që kisha cek është edhe vaksinimi. Tash erdhëm te vaksinimi, rëndësinë e vaksinimit ndaj ose kundër rotavirusit, na tregoni pse është e rëndësishme, sa është efektshme sipas mendimit juaj dhe kur duhet bëhet. Po, vaksinimi kundër virusit, faktikisht vaksinimi kundër rotavirusit fatmirësisht ka filluar edhe në vendin tonë. Do të thotë është një masë mbrojtëse që është në moshën e latantit, do më thonë është vaksina cila bëhet në muajnë e dytë dhe të katërt të jetës. I kisha inkuraju të gjithë mjekët, klinicistët që të i rekomandojnë prindrit, po edhe prindrit të mos hezitojnë të i vaksinojnë, edhe pse tashme kjo vetëm është hutë në kalendarin e regull të vaksinimit, por si një vaksin e re, gjithmonë prindrit paka shumë hezitojnë. Mirë po, është shumë e lehtë për të aplikuar, do më thonë është një vaksin orale, me disa pika që mirën nga goja, edhe kështu fëmija sensibilizohet edhe kryon imunitetin i cili në të ardhmen e luftojnë rotavirusin. Nuk do të thotë që fëmija nuk do të sëmurët, mirë po, edhe nëse dhe bje në kontakt me virusin, atëherë shumë e lehtë do të te i kaloj sëmundje. Doktoresh, ne kemi pasë në emision tonë pediatër, do të thotë kolegët juaj, por i cili nuk punon më në spital, pi shfryzoi rastin me qenë se ju jeni edhe e përmendët ushtruese detyrës shefit të raportit, ekipi juaj është për momentin të parë në takim me posalindurin, do të thotë neonatologu të cilët janë pjesë e ekipit juaj, prej momentit lindjes e më tutje, pa më intereson për veti, po edhe për të tjerët, si është një ditë me në tregu, si është një ditë në raportin e juaj? Po, në raportin tonë, ma dje dhe të neonatologjisë, me të cilin vetëm kemi bashkëpunim, sigurisht të fillu aty nga mosha 0 dhe 28 ditë, ndërka që të ne janë bi 28 ditë dhe në moshën 18 vjeqare. Gjdo ditë kemi, do të thotë, jemi të angazhuar rreth fëmijëve, fillimisht atyre në rapart të cilët janë të hospitalizuar, por edhe fëmijët të cilët vinë për të që kërkojnë, të më thonë, konsultat pediatrike. Kështu që pa matë parasysh sezonën, për shambull, ose moshën, ose ne jemi gjithmonë aty për të ndihmuar fëmijëve. Doktoresh, Gjakova mund të krenohet për shërbimet të cilat i afrohen nënave dhe fëmijëve, do të raportit ginekologjik, neonatologji dhe ju, po. Jeni ata të cilët kujdesen për matë shtrajtat tonë, do më thonë, gjenin fënore, po edhe për fëmi tonë. Ne besoj që për përsejse dhe erë gjithë duhet me qenë falendërus për punën që bënë. Jo gjithmonë e keni letë, jo gjithmonë nuk keni të akuzunë, jo gjithmonë njeni të vlerësum, për si dhe që tjene ju vazhdani me kry punën, ashtu si duhet. Unë për fund pjesës zyrtore, apo klinike të emisionit, kisha pas dëshirë, mi u pytë, mos keni ndonjë porosi që të përfundojmë këtë pjesë. Po, sigurisht, fëmijët janë dhurata e Zotit më madhe, më mirë në tokë për ne, kështu që kisha thënë të ruajmë fëmijët edhe të kujtesemi sa më shumë për ta. Doktoresh, një pyetje personale edhe për ju. Po. Albert Einstein, viteve 30, ka thënë një fjallë. A i ka thënë shumë fjallë, po gjitha jenë në peshë.
po për fëmijë është kjo. Nëse doni që fëmijët tuaj të jenë inteligjent, lexoju atyre prolla. Nëse dëshironi që ata të jenë më inteligjent, lexojini më shumë prolla. Ju jeni nën e dy vajzave. Po. Edhe jeni doktoresh. A mendoni që japim rëndësi mjaft leximit për fëmijë apo kthehem te historia e dhënies së aparateve teknologjike në vend të librave të fëmijëve? Po. Libri është shumë i mirë së ardhur si për fëmijët edhe të rriturit, po saqërisht për fëmijët tek të në moshën fillestore në të cilën vetëm edhe është në zhvillim karakteri i fëmijës, është shumë i rëndësishëm libri edhe gjithmonë duhet të kultivohet leximi, pasi që tashmë vetëm janë edhe kushtet besoj shumë të mira se në të kaluarën, do të thotë përveç prallave, leximit të prallave, kemi edhe librat të cilat janë adekuate për moshën e fëmijëve, edhe pse jo të fillohet me një mikrobibliotekë, edhe kjo sigurisht do të ishte shumë e mirësardhur për fëmijët. Jo pse gjithmonë kundër teknologjisë, po gjithmonë t'i ruajmë pak a shumë nga efektet anësore që krijon teknologjia. Do të i ka të mirat e veta, po jo të teprohet duke marë pastaj ato vetit negative, ose të themi, ose të metat të cilat pasojnë, do bëthon, nga teknologjia. Do të thosh edhe shumë faleminderit, më lejoni ta bëj një përshtim. Ti falenderoj gjithë stofin e raportit juaj edhe për një punë. Ju gjithmonë një keni përcjellë dhe mjek ton, do të thonë mjek familjar të cilët janë në specializim, duke përfshirë edhe vetë vetën. Falenderoj mentorën time, emri nuk jap, e din ajo vetë. Ju uroj gjithë të mirat edhe shpresoj që takohemi edhe në emisionet e radhës. Faleminderit juve, bashkëpunimi gjithmonë ka qenë i mirë, edhe për neve mjekëve të cilish ishim të rinë në stazh, ku pjesën e parë fillon nga ju faktikisht, edhe gjithmonë të kënaqur me këshillat e juja, edhe mendimin e juaj, kështu që sigurisht që bashkëpunimi do të vazhdojë edhe më tutje. Ju falenderoj juve për ftesën, ishte kënaqësi. Gjithashtu, të nderuar miq, kaq kishim për sonte, bashkë mirëpafshim. Med Plus, çdo të enjte me fillim nga ora 20. Ju sjellim formata, tema aktuale, këshilla e çdo gjë tjetër nga fusha e shëndetësisë. Med Plus me doktor Hektor Binishi për te i mjekësisë.